Vesi bukuri Fatos Nanos nga Street Patosi. Fatos Nano iku nga kjo botë ndoshta pa ndjesin se po përcillte në amshim edhe përpjekje në fundit serioze për një Shqipëri liberale, pa babëzinë në emër të ndarje spekulative dhe qesharake mes patriotëve dhe tradhtarëve, mes ëngjëjve dhe djajve imagjinar që duan dhe urrejnë dhe unë, një mallkim që ka shoqëruar këtë kom prej më shumë se një shekulli dhe që me sa duket do ta ndjek edhe për shumë kohë akoma. Tani që ai nuk është më, e kemi më të lehtë të shquajmë kontrastin dhe pothuajse të gjithë të singjashmit e tij, të cilët e kanë parë politikën si një kal ku hipet një herë për të mos zbritur kur, dhe kjo për mua nuk është pak. Ajo për cilën ai mund të akuzohet sot e përgjithmonë është ndoshta vesi më i miri karakterit të tij, me shumë drithje gjithmonë sipas legjendave, sepse për mua Fatos Nano ishte i vetmi krye politikan i këtij vendi që nuk e mori kurrë seriozisht pushtetin e vet, ndërkohë që pothuajse të gjithë të tjerët përpara dhe pas tij bën të kundërtën dhe në shumicën e rasteve për të zezën e Shqipërisë.